tema që është zgjedhur për këtë simpozium është ne, Kurani dhe agjërimi. Ne dhe kush jemi ne. Për kufizimin më të mirë për ne në Kur'an ka thënë Zoti Xhelal Xhelaluhu kur thotë: "Hal ata 'ala al-insani qinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura." Ka kaluar një kohë ku njeriu nuk ka qenë gjë për që përmendej. Ky jemi unë edhe ti. Ky jemi ne, ai që përbëjmë ne. Kemi qenë diçka se si jemi përmendur. Ku jemi ne për para 500 vjetësh, apo 200, apo 300, apo para 100. Dhe ku do të jemi ne mbas 100, apo 200, apo 500. Ne nuk jemi në këtë botë vetëm se udhëtar, siç ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ne jemi ata për cilët Zoti Xhelal Xhelaluhu ka thënë Kur'an: "Elhaqum at-takathur hatta zurtum al-maqabir." Ju ka angazhuar me të madhe grumbullimi dhe shumimi derisa i vizituat dhërrezat. Por se Zoti në këtë ajet flet për një vizitë që nuk ka kthim mbrapa më, vizita e vdekjes. Ne jemi ata që kur largohemi nga jeta e kësaj bote, si thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, na pasojnë tre gjëra: pasuria, familja dhe veprat tona. E dy kthehen dhe një qëndron. Familja kthehet, pasuria kthehet dhe veprat qëndrojnë me ne. Ky jemi ne, ai njeriu që mbahet sot më të madh. Ai njeriu që e mashtroi dynjaja. Ai njeriu që nuk është mirënjohës i Zotit i cili e krijoi dhe e përsosi. Fatkesisht ky jemi ne. Megjithatë Zoti Xhelal Xhelaluhu neve në ka dashur fort, po në ka dashur fort. Se në ka sjell një jetë në kësaj bote, në ka krijuar, në ka përsosur dhe në ka lënë të lirë. Faman ihtada fa li nafsihi wa man dhalla fa 'alayha. Kush udhëzohet për veten e tij. E kush humbet, nuk humbet vetëm se për vetë vetën e ti. Ne jemi ata që në këtë botë nuk në ka sjell rastësia, as nuk në ka sjell natyra, po në ka sjell Zoti i madh. Dhe kjo është ajo që ka përmend Zoti në Kur'an. Dhe kjo është ajo që është gjunjëzuar për para saj shkenca e shekullit të 21. Pasi kanë thënë, mundësia e krijimit një qelize vetë vetiu është e pamundur. Sa qeliza ndodhë në trup në njëriju, sa krijesa ka në botë si njëriju. E Zoti njëriju në deshi fort, dhe deshi që talërë më këmë si në ti në tokë. Ratës tonë njërijut, Zoti Xhelal Xhelaluhu, i urdoj me lajket që ti bëjnë seqde, seqde nderimi dhe respekti. Me gjitha të, njëri ju haron dhe njëri ju hutohet. Për këta arsye, Zotë i madhë Gjellë Gjellalu, kohë mbas kohë dhe brez mbas brezi, sjell për njerëzit pejgamber dhe profet që ti kujtojnë dhe ti sjellin në udhën e drejt, në rrugën e vërtet. Për këta arsye, Zotë i Gjellë Gjellalu, kohë mbas kohë, sjell për njerëzit manual, sjell për njerëzit liber. E në rastin tonë, ummeti i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka si manual Kur'anin, ka si libër Kur'anin. Ai libër për cilin Zoti Xhelal Xhelaluhu thot në Kur'an: "Ma farratna fil kitab min shay." Nuk kemi lënë gjë që i nevojitet njeriu për jetën e kësaj bote, për lumturinë e kësaj bote dhe për lumturinë e botës tjetër,
vetëm se e kemi përmend në Kur'an. Në mënyrë që muslimani, kur të vinë në një kohë si kjo kohë që jemi ne sot, kohët e fundit, kohët për para kiametit, mos të ketë nevoj të kthehet në ideologi, apo në libra, apo në mendime të tjera përveç asaj që na kalon Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Unë thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ju kam lënë juve në fenë pastër dhe të qartë. Dallohet mirë e vërteta nga e pavërteta, e nuk humbet dhe nuk rrëshqet, nuk devijon vetëm sa ai që ka zgjedh për vetë vetën e ti humbje. Kjo është ai libër që ka marrë përsi për Zotin Xhelalul Gjelalu në përmjet ti të regulloj raportet e njëriut me vetë vetën e ti, të regulloj raportet e njëriut me kryuesin e ti, të regulloj raportet e njëriut me vetë vetën e ti brenda trupit ti dhe shpirtit ti dhe logikës ti. Kjo është ai libër që ka zbrit që ne muslimant ta jetësojmë, që ne muslimant ta reflektojmë, që ne muslimant të jemi prej aty në burra dhe prej aty në njerëzve, ashtu si që ishte Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, që kur e lexonte Kur'anin e jetësonte dhe reflektonte, transmeton mëna e besimtarve. Aisha radiallahu ta'ala anha dhe thotë, një natë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam është çuar me fal namaz natën. A e dini sa ka lexuar natë namaz natën profeti i Zotit Muhammed sallallahu alaihi wasallam? Ka lexuar vetëm një ajet kuranor. Dhe atë ajet kuranor nuk e ka mbaruar. E jetësonte, reflektonte, ju lag mjekra nga lotët, ju lagën robat nga lotët, madje dhe vendi ku falej ishte lagë. Ishte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai burr që kur lexonte Kur'an natën dhe kalonte ose lexonte në një ajet që flet për mirësitë e Zotit, për mëshirën e tij, ndalonte dhe ju lutte Zotit për mirësitë e tij. Ishte ai burr sallallahu alaihi wasallam që kur lexon të Kur'an natën dhe kalon të në ajetën dëshkimi apo hidrimi, e ndalon të leximin dhe i kërkon të falje Zotit Xhelalul Gjelalu dhe mbrojtje. Dhe kur kështu kanë qenë shokët e ti, sahabët radiallahu ta'ala anhu, ju e dini shumë mirë rastin e Abu Bekrit radiallahu ta'ala anhu, kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në smunin e vdekjes dhe në shtratin e vdekjes, thot, urdhroni Ebu Bekrin që të bëhet imam për njerëzit. Thot, nëna e besimtarve, Aisha radiallahu ta'ala anha, o i dërguari Allahut, zgjidhni këtë tjetër, se Ebu Bekri është robdit njëri i dobët, nuk mund të dajë me falë namaz. Pse, cili ishte shkaku? Sepse këj njëri nëse do të falë të namaz, njerëzit nuk kuptonin se shfarë lexon. Njerëzit nuk e kuptonin se shfarë lexon për Kur'anit nga e qara. Radiallahu ta'ala. E kështu sahabët shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kështu duhet jetë musliman të sot. Ta lexojmë dhe ta jetësojmë. E wallahi duhet më friksu, se i dashur i Zotit, si që ka përmend Zotit Kur'an, është ankuar edhe ankesën e ti ka përmend Zotit Kur'an. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-quran mahjura. Dhe tha profeti, o Zot, njerëzit e kanë bojkotuar Kur'an, kam frikë se ne jetojmë në një kohë kur Kur'ani është bojkotuar, jetojmë në një kohë kur Kur'ani është bërë libër për të vdekmit e për të punuar të vdekmëve. Jetojmë në një kohë ku njerëzit pandehin se Kurani duhet më zbukuru me të muret. E harojmë
Se ky Kur'an për të Zotit Gjellë Gjellalu u thotë Kur'an, walau anna Kur'anen sujjerat bihil gjibalu, au kulli me bihil mauta. Ky Kur'an ja vlen që me të të lëvizin malet. Ky Kur'an ja vlen që me të të flitë të vdekurve. Ky është ai Kur'an për cilin Zoti Xhelal Xhelalu mu thot. Nëse të vazbishtin mbi malet, la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a min khashyati Allah. Do të shihje që malet do të çaheshin për këtë Kur'an. Ku janë zemrat tona nga ky Kur'an? Ku janë zemrat tona nga çarja dhe lotët për këtë Kur'an? A nuk e dëgjuar se në kohët e hershme, burrat e moçëm kanë qenë për aty në njerëzve? Si që transmitohat në transmitim, se ka qenë i birë i imam dhe i jatë i fale gjithmonë mas ti. E din të i birë se në atë ditë që fale i jatë i mbas ti nuk non të ajete që kanë bënë me gjenetin ose me gjenin. Sepse të jatët i bindë të fiktë. E një ditë, masi e pa gjematin, njerëzit që kishin prezentu, nuk e pa tjatin e vetë, e u mutu, e u fut në ajetët që flasin për gjenetin dhe gjehenemin. Në gjami, undje një zhurmë, e ku shofin se personin fjalë kishtë ndru jetë. Allahu Akbar. Ne nuk po themi në këtë gradë, por se të paktën të kujtojmë hadithin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i cili thotë: Inna Allaha la yarfa'u bi hadha al-Qur'ani aqwaman wa yad'u bihi akharun. Allahu i lartë madhëruar me këtë Kur'an ngan popull dhe me këtë Kur'an poshtron popujt të tjerë Zotin. Keni parasysh gjithë prisin e besimtarve Omerin radiallahu ta'ala anhu, kur shkoj me shliru kutsin, kutsi ishte shliruar, e lusallahu që ta shliruar atë përsëri e ta kthejnë duart muslimonve. E hipshin kafshës automjetit në radhë, her Omerin dhe her shërptori ti. E ku erdi puna që më ufut në tokën e shenjtë, në tokë në kutësit, ishte radha e shërbetorit që t'ishte mbi gomar, apo mbi kal, apo mbi deve. Dhe thot, o prisi besimtarve e ati. Thot, o mirë jo, është radha jote. Thot, o prisi besimtarve, ti e prisi besimtarve, kështë, ti e simboli islamit. A i sheshe dhe tha, nahnu qawmun a'azzana Allahu bil Islam famahma btaghayna al-izzata bighayrihi adhallana Allah. Fa ne jemi një popull që Zoti na ka nderu me Islam, e nëse ne do të kërkojmë krenari me diçka tjetër përveç se Islamit, Allahu ka na poshtruar për se. Për këtë arsye gjendjen e ummetit sot kjo që është fatkeqësisht. Sepse Kur'anit nuk është dhënë roli dhe vendi i duhur që duhet ketë ai në jetën e besimtarëve. A nuk thot Zoti, ma farratna fil kitabi min shej, nuk kemi lënë gjohë në këtë Kur'an parë për men, që nuk kapë se muslimanit këthet nga lindja, asë nga përëndimi, po të këthet e klibri i Zotit gjëllë gjëralu. Të rektu të fikum, shej ejni, ma në të mesektum bihima lem të dhillu abeda, Kitab Allahi wa sunneti. Kam lënë mesin tuaj dy gjëra që nëse ju do t'i përmbaheni fort, do shtërngoheni me to fort, kur nuk do t'humni libri i Allahut dhe suneti im, tradita e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ja vlen shumë flitet për Kur'anin, sidomos në këtë muaj që Zoti Xhella Xhelalu mu e zgjodhi për të qenë muaj i Kur'anit. A nuk e ke dëgjuar se si Zoti thot në Kur'an:
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن موعي رمضانت نتسيل زوت جل جلاله كذبت قرآن ثوت محمد صلى الله عليه وسلم سقرآن كذبت نشيل من الدنيا بيت العزة إتري نات مقدرت رمضان Po kështu dhe shumë libra të tjerë qiellor, për këtë arsye, rasti dhe shansi i përfitimit nga Kur'ani në Ramazan nuk është në kohët e tjera. Se jo më kohët Zotë Gjellë Gjellalu zgjodhi pikrisht muajin e Ramazanit për të qenë dhe për të quajtur dhe për të ndëruar me emrin muaji i Kur'anit. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, من قرأ حرفا من كتاب الله دي ان فند حديثت كوشه لزون ني شكوي nga libri i Zotit Allahu do t'ja japi 10 shpërblime. Nuk them thot alif lam mim 1, po alif është 1, lam është 1, është 2 e mim 3, pra 3 shkronja, 30 sevape. E sidomos në Kur'an, sidomos në Ramazan, që dihet se shpërblimi në Ramazan nuk është si shpërblimi në kohët e tjera. Kanë qenë burrat e moçëm, burrat e hershëm, ato burra që kur vinte koha e Ramazanit, i ndërprisnin gjitha bisedat dhe mësimet dhe i udhëzonin njerëzit që t'i kthehen Kur'anit. Për këtë arsye gjejmë çuditëra kur lexojmë jetën e tyre. Duke filluar me shembullin e njerëzimit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ja bënte khatmen Kur'anit në Ramazan, e në Ramazanin e fundit që ka ndruar jetë sallallahu alaihi wasallam ja ka bërë khatmën pra mbytyn Kur'anit dy herë, sepse leximi i Kur'anit nga ana e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ishte lexim me meditim, lexim me meditim. Pyeste Xhibrilin dhe sqarohej nga Xhibrili në mënyrë që sqaronte dhe ummetin mbas tij. Po kështu gjejmë burrat e moçëm brez mas brezi. Wallahi, kush lexon historitë e tyre, kush lexon biografitë e tyre çuditat. A ke dëgjuar se si Imam Shafiui rahimahullah i bënte khatmën Kur'anit 60 herë në Ramazan? Apo Imam Abu Hanifa e të tjerë të tjerë. Ibn al-Qayyim rahimahullah ndalet për disa çaste në thënien e Zotit dhe profeti u ankua, o Zot, njerëzit e kanë bojkotuar lënë mas dore Kur'anin. Thot Ibn al-Qayyim rahimahullah, dhe bojkoti i Kur'anit është 4 llojesh. Bojkotin në besim, Zotin e ruaj, ta e mohuesit qafirat. Thot bojkoti pra lënja mas dore në vepra, në zbatim, kjo është problemi madh. A di që të thotë kërë Zotit të drejtojt në Kur'an, o i që keni besuar? Si du të shfaqës ti argumentin për besimin tënë, që ose ti nuk e zbaton atë që Zotit thotë? Që ose ti nuk ndalohesh për jasaj që Zotit ndalon? Sepse kjo është domethënia islamit. El istislamu lillahi bit tawhid, wal nqiyadu lehu bit ta'a, wal bara'atu min ash-shirki wa ahli. Islam do të thotë me ju nështru dhe me ju bindë Zotit Gjellë Gjellalu mu dhe me njësuar atë dhe të largohesh njëherë për gjithmonë nga shirku, nga politeizmi dhe iftarët e politeizmit. Bojkotin vepra. Bojkoti i tret, bojkoti në meditim, Zotin e rujt. Ka njërë që e lexojnë Kur'anin dhe e lexojnë Kur'anin dhe e bëjnë hatmën dhe e bëjnë hatmën, por se Kur'anin mbetet në një luginë dhe veprat e tyre dhe meditimi në Kur'an mbetet në një luginë tjetër. Dhe bojkoti soi i katërt dhe lloji i katërt, Zoti na ruaj prej këtyre llojeve bojkoti, prej këtyre llojeve bojkotit Kur'anit, është bojkoti i Kur'anit në lexim. Allahu el-musta'an, Zoti të kërkojmë nim, të na ruaj prej këtij lloji bojkotit Kur'anit. Kanë shpreh njerëzit, si që ka përmend Zotin Kur'an, dëshirën me pa Zotin, edhe me fol me Zotin.
që është natyra e njeriut. E Zoti Xhella Xhelaluhu, nëse ndonjëri dëshiron të komunikojë me të dhe të flasë me të, ka sjell një libër që quhet Kur'an. Sa herë që ti e lexon atë ke Zotin që të dëgjon, që të shikon, dhe është mbikëqyrësit, me anë Kur'anit, ti mund të komunikosh me Zotin Xhella Xhelaluhu. Thoshte e prisi i besimtarëve Othmani radiallahu ta'ala anhu, përshëndrohu vllajin, përshëndrohu pak. Thoshte, konsiderojeni këtë Kur'an letra nga Zoti. Letra nga Zoti, kur ta sjell dikush një letër që është në emigrim, që të ka marrë malli për të dhe digjet zemra për të, e merr atë letër në lexon një herë, dy herë, tre herë, katër, nuk ngopesh. E kështu duhet të jetë besimtari me Kur'anin, me librin e Zotit Xhella Xhelaluhu. Prandaj dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur lavdron besimtarin e mirë, thotë: ai që kur e mbaron e fillon, ai që kur e mbaron e fillon, ai që kur e mbaron e fillon. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ai që e lexon Kur'anin e mirë, ashtu siç e ka zbrit Zoti Xhella Xhelaluhu, do të jetë në gradën e melajkeve të nderuara dhe të pastra. Po ne që s'dim me lexuar mirë ndoshta, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kush e lexon Kur'anin dhe Kur'ani është i zorshëm për të, Allahu do t'i japë shpërblim të dyfisht. Për këtë arsye, ta lexosh Kur'anin dhe të meditosh kur lexon Kur'anin. Nuk kam përmend dhe herë të tjera, e kam përmend në hutbë xhumaje dhe kam porosit duke thënë, kur ta lexosh Kur'anin të kesh një laps në vetë ose një stërë laps. Çdo gjë që nuk e kupton të duhet pyesësh. Çdo gjë që e ke qartë në të duhet ta mbash mend mirë. E çdo gjë që akoma nuk e ke zbatuar prej ti, mos e kalo, derisa ta zbatosh, pastaj vazhdo jetën tjetër. Kështu i ka pas mësuar Muhamedi sallallahu alajhi wasallam shokët e tij. Thot Ibn Omer radiallahu ta'ala anhu, ishin që kohën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam mësoshin 10 ajete. Dhe nuk i kaloishin 10 ajetet derisa ti praktikoshin, ti vinin mjet. E kur i praktikonin dhe i vinin mjet, shpërnguleshin tek ajetet e tjera. Allahu na bof neve dhe gjithë muslimanve prej këtyre njerëzve. E kështu nëse muslimani do një jetë në vërtet, do në dritë në vërtet, do të gjejnë Kur'an. A e ke pasë si Zotë Xhella Xhelaluhu e ka quajtur për Kur'anin, wa kedhalika enzelna i lejka ruhan min emrina. E ne kështu të jo Muhammed sallallahu aleyhi wasallam të kemi zbritur shpirtin nga ana jonë. Shpallja hynore është shpirti dhe jeta e vërtet. Edhe në ajetin tjetër Zotë e qumë dritë, nuran me në ndina, dritë prej nesh, e kush do në dritë, drita është në librin e Zotët. Drita është në fjallën e Zotët. Përnda është transmituar si njëri nga burat e hershëm, nga burat e moqëm, ka thënë, kush dëshiron të flasi me Zotin e ti, letë të ledzoj Kur'an. Allahu në bëfë për atyne që dëshirojnë të flasin me Zotin e tyne. Allahu në bëfë për atyne që ledzojnë Kur'anin ditën dhe natën në ato forma dhe mënyra që tjetë dritë reflektimi për ne dhe për jetën ta. Agjërimi. Agjërimi o vlajim është ai që ty të njëthë mirë në atë që ne e quajtë në fillim të kësaj ligjërate ne. A e di pse? Për shumë arsye. Dhe një për këtyn arsyeve më të rëndësishme është se shpirti dhe logjika gjatë agjërimit janë ata që sundojnë mbi materjen dhe mbi lëndën. Ti gjatë agjërimit ke mundësi ta njohësh vetën tatë mirë. Po. Sepse shejtanët, ata që janë agresiv prej tyre janë të lidhur, sepse dyert e xhenetit janë hap, sepse dyert e xhehenemit janë mbyll. E nëse njeriu gjatë Ramazanit, gjatë agjërimit vazhdon të jetë me probleme, do të thotë se problemet i ka ai vetë. E si pasoj, duhet të reflektoj. Agjërim, o vëlla, është ai agjërim që ndryshon një jetën tënde. Aja gjërim që ty të mbron
nga zjarri i xhehenemit. Ai agjërim që të mbron ty nga mëkatet dhe gjunahet. Ai agjërim që ngjan njeriu lart në pjedestalet më të larta të moralit dhe të karakterit, ai është agjërimi i vërtet. A do argument për këtë? Sigurisht që do argument. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, agjërimi i vërtet është mburoj për njeriu. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, nuk është me agjëru vetëm që të agjëroj njeriu nga ngrëna dhe e pira, po agjërimi i vërtet është ai agjërim që e ndalon njeriu nga punët e fliqura dhe të shëmtuara. A do me ditë, jo vlajnë, gjithë kemi nevoj me ditë, se agjërimi jonë gjithë të këzoti apo jo? E disë është puna agjërimi, dhe është i puna namazit. Ka për njëzë që u pranohet për namazit, gjysma, ka për atyri që u pranohet një katërta, ka për atyri që u pranohet një pesta, ka për atyri që u pranohet, ka për atyri që u pranohet një dhjeta, ka për atyri që namazit i tyne nuk i kalon vesht e tyne, dhe ka për atyri që namazit i tyne ndjedhët si robë, e me të goditet një rio dhe i thuhet, dajaat Allahu kema dajaateni, të humë zotës si që me humë tim. Po kështu dhe puna gjërinë. A nuk e këtë gjuar se si Muhammedi s.a.s. fatu hadithin e sahë. Rubbe sainin, lejse lehu min sijamihi, illa l'gjuhu e l'atash. Rubbe kainin, lejse lehu min qiyamihi, illa t'abu e nësab. Sa njërës agjërojnë, e nuk kanë prej agjërimit të tyne vetëm se etjen dhe urin, e sa njërës falen dhe lutën, e nuk kanë prej faljes tyne vetëm se lodhjen dhe mundin Zotin arrujt. E nëse do me ditë, shumë e thjeshtë. Shif vetën tënë, shif punë të tuja. Valë me agjërimin tënë, agjërin sytë të tu. Valë me agjërimin tënë, agjërin veshtë të tu. Valë me agjërimin tënë, agjërin veshtë të tua. Këtë në pyte që ti duhet e jakësh përgjigjen vetë. Ska nevoj me ditë kush. Dhe disa pytjet shkurtra, që unë dhëtë apërë vetës ti në vëllat, spari dhe gjithë tjerëve që në të gjëllë. Apo të dhejsh ty agjërimin dhe voçmëri. Apo të dhejsh drejt durinit. Apo të dhejsh drejt sinceritetit. Apo të dhejsh drejt moraleve të larta. Apo du të hejsh drejt dashuris për vlezit besimtar dhe kesh ardjes për gjendin në cilën janë muslimant sot në të? Apo të hejsh ty agjërimi drejt harmonis dhe pajtimit dhe tolerancës? E dua ta mbyll me një hadith Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E gjithë se cili prej nesh duhet ndalët shumë ke kërë hatith. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, Es-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyama. Fayaqulu al-Qur'an, ey Rabbi, mana'tuhu an-nawma bil-layl, fashfi'ni fihi. Wa yaqulu as-siyam, ey Rabbi, mana'tuhu at-ta'ama wash-sharab, fashfi'ni fihi. Fejushefëan. Thotë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, Kurani dhe agjërimi do t'jenë ndërmjetësues për robin ditë në gjykimit. Do thotë Kurani, o Zotin, unë robit tënë, janë dalova gjumin natën, për këtë arsye, o Zotin, më lejo që t'jenë ndërmjetësues për robin tënë të këti. E do të thot agjërimi, o Allah, o Zotin, unë robit tënë, janë dalova të ngranën dhe të pyrën, o Zot, më jep leje që ti më ndërmjetësua si robit tënë të këti. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, e Allahu ju jep leje që ti më ndërmjetësua si e robit të kaj. A do të jemi ne për atyre që Kurani ynë dhe agjërimi ynë është ndërmjetësues për ne të kazahu. E lusë Allahun që tjetë kështu.
E du me ndërë këtë ligjrat me disa lutje që i ka bërë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Po përpara se me fillu me ato lutje, fillu me hallin ton dhe me problemin ton. Allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa ta'atina. Allahumma la taruddana khaibin. O Allah, prano prej nesh agjërimin ton. O Allah, prano prej nesh adhurimet tona. O Allah, mos na kthe neve duar bosh prej agjërimit. Allahumma a'tiq riqabana min an-niran. O Zot, na shpëto dhe na ruaj neve prej zjarrit të xhehenemit. Allahumma ja'alna min ad-dakhilin fi bab ar-rayyan. O Allah, na bëj neve prej atyre në njerëzve që do të futen nga dera e xhenetit që quhet Rayyan. Elus Allahum jalla jalaluhu, ashtu siç është thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعله قائدنا وسائرنا إليك إلى جناتك جنات النعيم. اللهم اتلوذ من تيو أزاتين ما هم تتوت بوكر ما هم تتوت بوكر جديك أزبيتون اللي بنتان ما هم تتوت بوكر që ti ja ke mësuar në njëri për pjesave të tua, me emat e tu të bukur që ti i ke fshehur në dijen tënde, e nuk e din as kusht tjetër përveç teje, që Kur'anin tha më lartë ta bësh jetë pranë verë, qetësi të zemrave tona. O Allah, bëje Kur'anin udhëzuesin ton, orientuesin ton për tek ti dhe për tek xhenetet e tua. Allahumma, ja'alil Kur'anin al-Azim, shafi'ana wa shahidana, Allahumma ja'alhu shahidan lana wa la shahidan alayna. Hujjatan lana la hujjatan alayna. Wa Allah be Kur'anin dëmjetësuesin ton, dëshmitarin ton, argument për ne dhe jo argument kundra nesh. Allahumma aslih lana dinan alladhi huwa ismatu amrina. Wa aslih lana akhiratan allati ilayha ma'aduna. Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Allahumma ij'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khayr wa ij'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Wa Allah, na përmirësat dhe na regullon e me qështën e besimit, fejës tonë. Sëpse është gjë e me rëndësishme që neve na interesan nga jeta e kësaj bote. O Allah, na regullon dhe na përmirësat qështën të ahiretit tonë, sa pa tjetër ati një ditë të të këthehemi. O Allah, na regullon dhe na përmirësat qështën të dynjas tonë, sepse ne në këtë dynja bëjetojmë. O Zot, bëje jetën tonë shkak që të nështohen se vatët dhe kënjat, dhe bëjë vdekjen tonë, o Zot, shkak që të nëndërpide një herë e përgjithmonë mëkatet dhe gjunahet, se ka njërës që vdesin e mëkatet e tyne vazhden dhe mas vdekjes tyne. Allahumma inna nesaluka ke fe'l al-khayrat, wa tark al-munkarat, wa qubb al-masakin, wa idha aradte li qawmin fitnatan fadbidna ilayke ghayra maftunin. O Allah, na bëjnë erë për atyne që bëjnë punë të njëra dhe i largohen punë dhe të qia, për atyne njërës që i durnë dhe objektit, shtresat e urta shëqërisë, që në tonë nuk asë në dhe interesin zakonisht. O Allah, në bëjnë neve që të arim gradët tila që nëse ti ke vendosër dhe gjykuar për sprovuar një popull, apo për të dëshkuar dhe dënuar, në largosh në format dhe mënyrat që ti din o Zotin. Elus Allah, në gjellë gjellalu, me enat e ti të bukur, me cilës e ti të laka, si që në kam ledhë në këtë vend, në më ledhin gjenetet e ti më të mirë në gjenetin Firdaus. Allah është për të fëqishëm të i përgjigjet lutjes tonë. Allahu i din problemet dhe hallet tona dhe mëkatet tona dhe gjunahet tona, por se ne besojmë tek mëshira e tij, ne besojmë tek falja e tij. Thot Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: La yadkhulu ahadukum al-janna bi'amalihi. La yadkhulu ahadun al-jannata bi'amalihi. Asnjë s'ka për të futur në xhenet si pasojë veprave të tij. Qalu wala anta ya rasul Allah. Tha nështia i dërguar i Allahut, kale wa la ana, illa anje të gammedeni Allahu bi rahmetin minhu e fadl. Tha asun, vetëm se nësë në shiron, Allahu dhe më fadl. Allahu në bofë e atyni që Allahu i më shiron, Allahu në bofë e atyni që Allahu i fadl, e lusë Zotin që kur qohemi për këti dheni, temi për atyni që Zotin a drejtohat ati ku është ta i mbi ashën e ti, qohëni se unë ju a kanë falë gjunahat. Allahu në bëfë këtë një njëzë. Sallallahu a sallam, o rarë, kalabdihi, o rasulihi, Muhammed,
وعلى آله وصحبه وسلم. الله يشهد له. Esselamu Aleykum. Pasi jemi në muajnë e bekuar të Ramazanit, e inshallah e mrime dhe bajramin, e adeti jonë është marja ngrike, misafirit që vjen. E lusë hoqën të nga tregoj rreth kësaj pyetje, a është të ndaluar marja ngrike? Për qafim pra. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فلنرم الله جل جلاله فاشا مشيرا بغتية مرسيطة شوشن بالبروفيت محمد عليه السلام ذن بجتة فاشن ديكم وفاسر رغم نتي دين دين جكيمت اقل بيوتر محمد صلى الله عليه وسلم يقال ثن كورتا قوهن اتبوثني قثن يا كان ثن كورتا قوهن اتبوثا قوهن قثن يا كان ثن سي ka thënë vetëm në dorë. Në po dietarët e islamit kanë për përjashtime në rastin e mikut, musafirit, në rastin e prindërve, apo të shokëve dhe të dashurve që nuk kanë parë prej kohësh. Dhe këto përjashtime kanë ardhë me argument, me hadithet sakta. Pra origina është që mos më bëtë radit, origina është që kër musliman të takohen me duart e tyre, thotë Muhammedi s.a.s. i bijen gjunahet ashtu si që bijen gjethet e pemës. Kjo është origina. Dhe kjo origjinë ka përjashtim, rasti i musafirit, rasti i mikut, prindrit, apo shokut që duhen me zveti që ka kohë që nuk janë takuar. Dhe Allah dhe muslimi. Falenderoj në kohëtëm. Esselamu alaikum, si plëtsohet abdesti nëse harohet një pjesë e saj, për shembul harohet koka pa mesë? Po, në qofë se pjesët e tjera të abdestit janë akoma të lagura, mund të fërkosh kokën, ose në pjesë tjetër, që në ka rrut lajsh dhurë, të ke marrë abdes, ke marrë dhe komët dhe kujtohë që ka rrut me lagurë, shifet, nëse janë tharë pjesët abdesit, duhet me e fillu abdesin nga fillimin, sepse vazhdimësia në adhurimin e abdesit është kusht. Ndërsa nëse janë gjymtyrët e lagura akoma, atëherë ti mund të fërkosh mesin e kokës ose të lash dorët dhe ke dy forma për ta plotësuar abdesin. Ose të mjaftohesh me kaq, ose ta vazhdosh prapë abdesin aty ku ka ngel. Për shembull në rastin ton, haroj me dhon mes kokës. Atëherë themi, jepi mes kokës, pastaj laj këmbët. Ose jepi vetëm mes kokës dhe mjafto me kaq. Sepse mendimi më i drejtë i dietarëve në lidhje me renditjen e gjymtyrëve në abdes është në sunet. Sepse ka një transmetim ku profeti i Zotit sallallahu alajhi wasallam ka bërë fërkimin dhe futjen e ujit në mjegër mbasi ka mbaruar abdesin. Dhe Allahu te mëshiron. Asalamu alaykum. A lejohet të falet borxhi i dhënë nga pasuria e prindit duke pas parasysh se kur është dhënë borxhi pasuria ka qenë në mbikëqyrjen tënde? Dhe një pjesë e asaj pasurie vazhdohet të jetë jemja. Sejta, më thënë, a lejohet të falet borxhi i dhënë nga pasuria e prindit, duke pas parasysh se kur është dhënë borxhi, pasuria ka qenë në mbikëqyrjen tënde, apo prindi me siguri ka qenë në mbikëqyrjen tënde, dhe një pjesë e asaj pasurie vazhdohet ende të jetë jemja. Përderisa ti ke qenë kujdestar dhe përgjegjës për atë pasuri, dhe më thënë, varet çfarë të drejtë ashtë ka lënë ty prindin mbi këtë pasuri. Nëse ty prindit ka dhënë të drejtën të veprosh mbi këtë pasuri me të gjitha format e borxhit, faljes, dhuratës, etjer, lejohet që të veprosh. Nëse ai ty ta ka kufizuar lirin, atëherë ty nuk të lejohet të veprosh vetëm në sajt asaj që të ka kufizuar dhe lejuar prindi. Pra nëse ai ty ta ka lënë të lirë, jetë ti përgjisi kësaj pasurje, pavarësisht se pasuria është e prindit, atër ti ketë dhe t'japësh borxh, falësh borxh, t'japësh sadaka, lëmoshe, etj, etj. Nëse prindi ty të ka thonë jo, këtë pasuri do ta përdorosh për këtë gjë, pra ta ka kufizuar, në këtë rast nuk lejohet bësh asnjë veprim. Nëse je për llojin e parë, për kategorisë parë, mund ta falësh. Nëse je për kategorisë së dytë, pra ta ka kufizuar, nuk lejohet. Në Allahu te mëshiron. Shkurtimisht, nëse ka mundësi të shpjegohet se kur do të përmirësohet gjendja e muslimanëve, se çfarë shkaqesh duhet të ndodhin apo të bëjmë që ato të kthehet, që tek ato të kthehet krenaria e humbur muslimane.
Këtë e ka sqaruar shumë mirë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kapja fort me librin e Zotit. Kapja fort me sunetin, me traditën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Pra nëse muslimant do të arrijnë të bëjnë dy gjona, me shpresën e Zotit do të kthehet edhe një herë tek ata krenaria e humbur. Dhe me shpresën e Zotit do të jenë dha ata një herë udhëheqës ashtu siç ishin dikur dhe jo bishta siç janë sot. Pastrimi i fesë nga çdo gjë që është futur në të dhe nuk është prej fesë. Dhe pastrimi i moralit dhe i karakterit, qoftë muslimanët bëjnë këto dy gjona, me shpresën e Zotit xhallahu xhelalu kanë garanci për Zotin xhallahu xhelalu. Pastrohet feja për çdo gjë që është futur në fe. Janë shumë gjona që ne i njohim si fe dhe nuk janë fe. Madje mund të jenë gjëra që e nxjerrin njeriu në fare prej feje dhe njerëzit besojnë se janë fe. Se shëndon ato vende ku luten varre, ku luten shejtor, drunjë, e penjë, e logore, e male, luten përveç Zotit xhallahu xhelalu dhe janë fe. E bidate, etjere, puna me hadithet e dobta, etjere, deri sa të pastrohet dhe të pullohet, kushti i parë. Dhe kushti i dytë, përsosja e moralit dhe e karakterit. Qasë që muslimanët do të ngrihen ato gradët lartë atë moralit dhe të karakterit, si që ka pas Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pa dyshim që do të jenë ata cilët do të jenë udhëheqësit e botës mbarë. Vetëm këto dy kushte, e mos me i lodh njerëzit me kushte shumë. Lusë Allahum që t'jemi ne të parë ata që i praktikojmë dhe jetësën të të kushte. Selamu alaikum. A pranohi sa gjerimi pa namaz? Kjo është një qështje që këthe tek një qështje tjetër, cilë është gjukimi islamit për lëndësin e namazin. Nëse je për atyre që besojnë dhe të shqetsu zemra ma të mendim të ulemave dhe djetarve që thonë, se lëndësi i namazit duke mos e mohuar atë, është musliman, pranohet agjërimi i tij tek Zoti xhallahu xhelaluhu. E nëse je për aty në njerëzve, për aty në muslimanët që të qetësohet zemra në mendimin tjetër i cili thotë, se lëndësi i namazit, pavarësisht se nuk e mohon, është jo musliman, agjërimi nuk pranohet tek Zoti xhallahu xhelaluhu. Unë nuk do me dhonë përgjigjen, se a pranohet, o vla, a kupton se a rrezikshme është çështja e namazit. Ulemat e islamit diskutojnë se ti je musliman apo jo musliman. Pra ulemat diskutojnë se ti je në xhennet apo në xhehenem. A kupton se a rrezikshme është kjo çështje? E nuk duhet me e pa me synin e thjesht sa e pranohet agjërimi. A kupton se ulemat, dietarët e islamit kanë në dilemë, ky njëri vallë quhet musliman apo nuk quhet musliman? Pandaj nuk është çështje e lehtë çështja e namazit. Thot Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, ajo është e dallon një besimtar nga një besimtar në namazin. Po sa ne themi, mendimi më i drejtë i ulemave inshallah taala në këtë çështje është se në disi dikush e pranon dhe e pahon namazin. Dhe e lën me tembelizëm dhe bën diçka që është prej simboleve të islamit. Pa nuk është se nuk bën asnjë vepër nga Islami, po bën diçka që është prej simboleve të Islamit, ky quhet musliman. E si pasoj, agjërimi i tij inshallah taala pranohet tek Zoti. Lutem Allahun që na kthej gjithë në fenë vërtet Zotit e na kthej gjithë në namaz. Inshallah. Jam i diplomuar në fakultetin ekonomik dhe pyesa e kam të lejuar të punoj në bankë. Banka ka disa shërbime. Kjo pyetje na kujton me hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që thotë, do të vinë një kohë që nuk do të ketë njëri që nuk do të hajë prej kamatës Zotit në rrugë. E ai që shpëton prej kamatës, do të vjerë atij, do të vijë atij për pluhurit kamatës. Nëse ky shërbim që ti bën në bankë nuk ka të bëjë me kamatën, është halal. Nëse ky shërbim që ti bën në bankë ka të bëjë me kamatën, është haram. Një dija në Islam është dy lloje, është dija që është obligim për çdo musliman, mësoj adhurimet, abdesin, namazin, etj. Etj. Dhe një dije tjetër që nuk është obligim për tjerët, por është obligim për një kategori njerëzish si në rastin tonë. Njerëzit që specializohen fakultete të tilla duhet mësojnë ligjit të Islamit për kamatën dhe për tregtim për çadhënin e tjerë në mënyrë që mos bien kamat. Por se puna në bankë në përgjithësi
është me probleme. Lusë Allahum që të na fali, e të na mbrojë gjithve. Cilat vepra janë më të mira apo më të preferuara në natën e kadrit? A ka përmend pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në hadith sa kur thotë: "Men qama Ramadanan imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Allahu na bofut në mëzë. Kush çohet natën e kadrit, të ju falë duke ju lutur Zotin xhel xhelalun, duke ju falë duke ju lutur Zotin, se fjala kame ka kuptimin e faljes dhe ka kuptimin e lutjes. Allahu ka për t'ja falë gjitha gjuna. A e që duhet nga preokupoj neve në 10 ditë funit, 10 ditë që të funit nuk i kam betë vetëm se një javë për të fotë. Është ta gjuajmë dhe ta ruajmë natën e kadrit. Ajo është metët teke, mendimi më i drejtë i ulemave, duke më bështet në hadithin e Busenit e Kudriut, radiallahu ta'ala nu, në sahion e Bukhariun, djarja dihet, ka hynë pejgamberi sa se në gjami, ka tash me i lajmu njerëzit se kur është nata e kadrit, ka gjithë dy veta që kanë bozhuar në gjami, edhe ja kanë gritë Zotit Gjellë Gjellaluhu dhe ka thënë, unë erdha që të tregoj juve natën e kadrit, e prej zhurmës që bon ato dy Zotit e ngriti natën e kadrit, por se ju ruajnë atë në 10 ditë që në funit në netët teke, e unë, kur tjek nata e kadrit, do të bëjt sesh dhe mbi balit, thot e Busenit e Kudriu, radiallahu ta'ala anhu, e kam parë pejgamberin sa osem që ka bërë sesh dhe mbi balit natën 21 Ramazan. Dhe ka pas për sahabëve që janë betuar sa është natën 27, duke bashku të gjitha hadithet, themi se nata e kadrit është natë e lëvithshme në netët tekët Ramazanit, mund tjetë 21, mund tjetë 23, mund tjetë 25, mund tjetë 27 dhe mund tjetë 29, dhe ka për ulemave që e shofin në të kundërt, mund tjetë 20, mund tjetë 22, mund tjetë 24, mund tjetë 26 dhe mund tjetë 28, do më thonë vlajnë dhe ditë që në funit dhe qohu për të ruajtur dhe për gjuajtur natën e katrit me lutje, me namaz, me lexim Kur'ani, me besim, duke shpesu shpërblimin për Zotit, e Allahu na pof për atyri që do arrinë natën e katrit. Pitja vijuese, se që është puna me personin që ndryshon me bashkëshortën e ti, duke u bazuar në ato se ajo është e mangër në detyrat e Islamit? Nuk është kjo argument Allah me fiksu Zotit Gjellë Gjellalu. Thotë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, el ghiratu inda Allah ithnan, ghiratu njuhibu Allah, wa ghiratu njuhibu Allah. Thotë gjelozia të ka Allahu është dy lojës, gjelozi që Allahu e dam, dhe gjelozi që Allahu e urem. Gjelozia që Allahu e dam, është gjelozia e ngritur mbi argumente, dhe gjelozia që Allahu e urem, është gjelozia e cila ngrihet mbi dyshime dhe dilema. Prandaj nuk frikësu Zotin Xhelal Xhelaluhu, dikush mund të ketë mangësi të veta, mund të ketë taksiratat e veta, problemet e veta, por nuk do të thotë kjo që me dyshu. Me frikësu Zotin Xhelal Xhelaluhu dhe me bashkëqaqet, me bashkëshortet tona, me gratë tona që do zonë fenë e Zotit, që ta njohin fenë e Zotit Xhelal Xhelaluhu. Ta dish se taksiratat dhe mangësitë e gjustatë në fenë e Zotit nuk janë gjë tjetër ose një prej shkaqeve më të mëdha, ta dish se je ti. Je ti vallahi, ti je shkaku kryesor Zotit në rrugë. Prandaj fiksoje Zotin në gruan tatë, në gruan tënde. Edhe dije se Zoti ka për pyetjet e gjykimit, për udhëzimin dhe orientimin e gruas tënde te Zoti Gjithë Gjithëdhënë. Nuk është kjo argument, kurrë. Dhe nuk mund ta ngresh këtë si argument. E puna e xhelozisë është si puna e kripës në gjell. Nuk ka gjell apo stat i krip, por nëse shtohet e prish, duhet më hedh. Allahu të falë. Një pyetje, dy pyetje në fakt, kemi nga Haxhi Demirali Abdiu. E para, si mundet të zgjidhet problemi Islam pa halife dhe halifat? Dhe e dyta, a është falur namazi gjenazës pejgamberit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? A është falur namazi gjenazës? A është falur? A është falur? Po. Në lidhje me si do ta zgjidhim ne problemin musliman pa halife, pa prijes, pa udhëheqës. Falënderimi qof Zotit Xhella Xhelaluhu që në Islam ka sjell zgjidhje për gjitha gjendjet në cilat jetojnë muslimanët. Thot Shejhul Islam Ibn Taymija rahimahullah, dhe mendimi më i drejtë i dietarëve të Islamit është se ajetet e mosluftimit mohuesve janë fuqi, dhe se ajetet e xhihadit nuk i kanë shfuqizuar ajetet e dobësisë. Domethënë, ti si musliman je në dy gjendje, ose në gjendje force dhe fuqie që ke shtet, që gjykon me librin e Zotit dhe me sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam,
ose gjendje dobësie siç është rasti jon sot. Për të dyja rastet Islami ka sjellë zgjidhje. Nëse nuk ka, hajde të punojmë gjithë bashku që ta gjejmë udhëheqësin e muslimanëve. Po nuk gjehet udhëheqësi i muslimanëve me demonstrata, apo nuk gjehet udhëheqësi i muslimanëve me ngjit pushë, apo nuk gjehet udhëheqësi i muslimanëve me rebelime. Ka thënë shumë bukur ai alimi me origjinë shqiptare, Zoti mëshiroft, në xhenetet më të mira me të, me dietarët e Islamit na bashkohet, kur ka thënë: "Aqimu dawlat al-islam fi nufusikum, yuqimuha Allah fikum." Ngrijeni së pari shtetin Islam në zemrat tuaja dhe në shpirtrat tuaja dhe në gjoksët tuaja. E nëse ju do të jeni të tillë, Allahu nuk do ta tradhtoj premtimin që u ka dhënë besimtarëve e do ta ngrej shtetin Islam mesin tuaj. Nuk mund të ketë shtet Islam nëse nuk ka bazë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ngriti shtetin Islam kur? Atëherë kur pati bazë së ndosh. Kur pati tauhid. Kur pati mësim fesë. Kur pati njësim Zotit xhelaluhu. Atëherë me bazë vjen dhe pushteti. Dhe nuk vjen pushteti nga lart poshtë, por nga poshtë lart. Kjo është tradita që na ka lënë ose menhexhi ose metodologjia që ka skicuar për ne Muhamedi sallallahu alaihi wasallam për të ngritur edhe një herë ummetin atë gjendje që ka qenë dikur. Nësa lidhje me pyetjen tjetër, transmetimet e sakta tregojnë se i është fal namazi i xhenazës Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E aq shumë njerëz që kanë fal xhenazën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sa që trupi i tij ka qëndruar ditë derisa gjithë njerëzit i kanë fal sallallahu alaihi wasallam. Pra derisa njerëzit e kanë fal xhenazën Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e si jo, kur ai na ka mësuar neve se duhet që muslimanët me ia fal xhenazën. E ligji thot, nëse vjen një ligj për ummetin është ligj dhe për Muhamedin, derisa të vijë argumenti që e përjashton. E nëse vjen një ligj për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, është ligj dhe për ummetin e tij derisa të vijë argument tjetër që i përjashton. Ka transmetime të sakta. Pyetja vijuese, do të them, përshëndetje deri te hoxha e nderuar. Në Kur'an përmendet falja e namazit në tre periudha: në mëngjes, mbrëmje, mesditë, ndërsa ne falemi 3 herë. Sqarim. Ne falemi 5 herë. Ne falemi 5 herë, se 5 herë. Disa prej grupeve të humbura që kanë dalë nga Islami falen 3 herë në ditë. Falen sabahun, falen drekën dhe ikin dinë bashkë, dhe falen akshomën dhe jacin bashkë. Traditë për gjithmonë, duke mbështet fatkesisht në këta jetë kuranore. Ne themi ashtu si shka thënë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam: Khamsu salavatin ketebehunna Allahu alil abdi fil jomi wal lejla. Pes namaze i ka bërë obligim Allahu për robin e ti në një ditë natë. Pes. E transmitimet shumë të nga hadithet e pejgamberit sasem, cilat flasin se namazet, obligim dhe detyrim për një jun janë pes. Ate që përgjigje duhet japim për këta jetë kuranor? Përgjigje është disa lloj përgjigjesh. E para, sqaruesi i ajetit është kush? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ne o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne o Muhammed, ta kemi zbritur ty për kujtimin që tu asërosh njerëzve atë që është zbritur atyre. Pra sqaruesi i Kur'anit është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Aina ka sqaru këtë ajet kuranor me u falë 5 herë në ditë. Ka ardhë Gjibrili a.s. nga Zoti Xhellal Xhelaluhu dhe ja ka falë pejgamberit namazin kohën e vetë imam, dhe pejgamberi ka qenë i lidhë me Gjibrilit. Dy ditë rreshtë. Ditë në parë në fillim të kohës dhe ditë në dytë në fund kohës, dhe i ka thënë: O Muhammed, koha e namazit është koha ndërmjet dy kohëve që unë jam falë për ty. Përgjigje tjetër, ajeti kuranor i përfshin 5 namazet. Sabahu është përmend, s'ka problem. Darka është përmend, po nuk është sqaru. Dhe në darkë futet akshomi dhe jacia. Ose falja e akshamit dhe e darkës. Dhe dreka është përmend, dhe në drekë futet dreka dhe ikindia. Pra quhet koha e drekës, quhet për kohën e drekës dhe për kohën e ikindis. Dhe Allahu dhe më smirë. Allahu dhe më smirë. Selam aleikum. Përmendet shpesh shejtanët janë të lidhur. Më duhet të mund ta dëgjoj. Sa për më të shifrojon. Thot, shejtanët përmendet shpesh se janë të lidhur.
Si është halli punëve të njerëzve që bëjnë mëkate ose gjuna, ne e përmendëm pak neja. Themi o vëllezër, hadithi ka thonë qartë, kujdes, jo të gjithë shejtanët janë të lirë. Thotë meradet u shejatin, agresivet prej shejtanëve, pra shejtanëve vegjel janë punë në Ramazan. Kështë ato udhëheqësit, komandantët, oficerët e mëdhenj, ata janë të lirë. Pra ne dhe ne themi njëriu ka mundësi në Ramazan të njohë veten e tij mirë. Pse? Shejtanët janë të lirë. E nëse ti vazhdon mëkate, do të thotë se ti je me probleme dhe duhet të reflektosh që të ndryshosh. Nëse shejtanët e vegjël punojnë edhe në Ramazan, vegjël punojnë. Merret edhe të shejatin, agresivët, ata që janë të fortit, ata janë të lirë në Ramazan. Dhe Allahu dhe muslimi. A fitohet dashuria e pejgamberit alayhiselam duke studiuar biografinë e tij? Sigurisht dashuria e Muhamedit, dashuria për Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ka disa forma që fitohet, jo vetëm kjo. Dhe një prej formave që ti mund të fitosh dashurinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam është që të lexosh biografinë dhe jetën e tij. Mirë po, këtu duhet më pas parasysh diçka. Kur ta lexosh biografinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ta lexosh jo si histori dhe tregime, por se ta lexosh duke medituar, sepse ajo në vetvete është mrekulli. Pa të qëndrosh në çdo hap që ai ka hedhur në jetën e tij dhe ta deshifrosh atë, të kuptosh për sa të marrësh mësime. Kjo është një prej shkaqeve, dhe një prej shkaqeve është ta pasosh atë në çdo të madhe dhe të vogël. Mos thuash vallë kjo është sunet apo është vajib, është diçka që e ka bërë për herë apo ka bërë pak etj etj. Pa ti je pasuar si Muhammed sallallahu alajhi wasallam. Prej form, prej shkaqeve që rrisin dashurinë për Muhammed sallallahu alajhi wasallam është që për vigjet zemra për takimin me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, të ndjesh dashuri për të sallallahu alajhi wasallam. Ti je pasuesi i tij. Thot poeti arab: Inna al-muhibba lil habibi muti'un. Ai që e don dikë e pason. E nëse ne pretendojmë dashurinë me Muhammedin sallallahu alajhi wasallam, do të jemi pasues të Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, e nëse Allahu që na bëj për aty në njerëzve. Çka nevojitet me që shënin veprat e këqija dhe të mira, kur Allahu Gjeleshanu e di më së miri se që ka punim ne, falendet. E para, la yuselu amma yefalu wa hum yuselun. Allahu nuk pyetet për atë që bënë, ne do pyetemi, këtë për kërkom në varje Allah, kujtes me pyetit. Ti mund thush, cila është urtësia, qa urtësia ka, dhe ne përgjigjemi, dhe prej urtësive, se realitetin e përgjigjes e ka fshe Zotit. Themi, ti do t'jesh koshien, se veprat shkruhen. A kupton të gjithë në tot, gjithë dhe gjithë të registrohet. Ti më një të angazhohesh me këtë gjohë dhe të mënosh këtë gjohë, se sa të mënosh pse duhet i shkruj me lajket. Po me gjitha të ne themi, kanë thënë djetarët e islamit për të qenë argument për njëri unë Zotin Arunt. Se do të këtë për njërës dhe ditë një gjykimi që të dimohojnë. E Allahu për ta do sjelli dëshmitarë. Do të cjeli qjelin që i ka mbuluar, do të cjeli topin që i ka mbartur, do të cjeli me lajke që i ka shëqeruar. E nëse njëri ju me këta argumente prap nuk bindet, do t'i vi libri. E nëse njëri ju me këta argumente prap nuk bindet, do t'i mbyllet goja e do të dëshmoj për të lëkura e ti. Allahu Akbar. Pra për qenë argument dhe dëshmitar për njëri ju, asë gjithë jetë. Selamu alaikum, hoxhin dhe ruarën. Në tregoni a pranohet agjerimi dhe duqet kur di fqin nuk folin në mes vetë. Allahu mështëta. Po nuk uzbutën zemët në Ramazan, po nuk pati falje në Ramazan, po nuk pati halalik në Ramazan, fur dhe të ketë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk lejohet që muslimani të bojkotoj muslimani më shumë se 3 ditë. Më i miri tek Allahu është ai që i jep selam parit i pari, tjetrit i pari. Nëse ti jep tjetrit selam dhe ai nuk ta kthen selamën, edhe nëse ke qenë ti fajtor dhe mëkatar ndaj tij, i kalojnë mëkatet atij, siç ka në hadith pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. A nuk don ti të jesh më i miri tek Zoti? Atëherë jiti i pari ai që jep selamën dhe falë vllai ka toleroje. Sa Allahu vallahi ti ka për të fal, nëse ti e fal vllai tat. Si që ka të këtë hadith të sakë, nga pejgamberi Zotit Muhammedi sallallahu alajhi wasallam, për atë burin, i cili nuk ishte punë shumë, o thotë Zotin me lajkeve ditë në gjykimit, më sillni çfarë ka bërë robin, Allah e din shumë mirë se çfarë ka bërë robi ti.
Thona Zot nuk ka në punë të madhe që vlenë përmendet, por se ka diçka që ka pas ato punëtorët e ti edhe u thoshte, kush ka të paguaj dhe kush nuk ka falen, se ndoshta Zotin na falë dhe neve. Thotë Allahu, unë e kam falë robit tim, sa i ka falë robit tim. Sepse a i ka falë robit tim. Pa ti jemi ne falës e të na falë Zotin që të gjelarën. Ti jemi ne toleruës që Zotin toleroj me nesh. Dhe ti jemi ne ata parët cilët e qenim, ose e thyrim akullin parët. Kur u paraqit ilmul kelamin dhe cili është gjikimi islamin dhe ilmul kelamin? Qëto thot ilmul kelamin? Filozofia është paraqit në kohën fundit të Emevive, Allahu mëstan, kur largun njërzit nga feja e vërtet. Edhe ka qenë ky hapi i parë i rrëzimit të muslimanëve dhe të islamit. Pa dyshim, Zotit Gjellegjellu ka sjell argumentet në librin e ti dhe Muhammedi s.a.w. në traditën e ti dhe nuk ka lënë vend për mendjet njërzore as për filozofia as gjithë tjetër. A shfut Imam Razi, që konsiderat prej kokave në këtë shkencë, në treg një dite, dhe gjithë tregu është të në kom, edhe një plak nuk ka lujt prej venit, hiq. I kanë thonë, oj nam, që ose është fut filani, e që ka thonë këj filani? Ka thonë, këj ka gjithë një argumente se ka zot. Ka thonë, a i shkreti këj, mos kishte 1000 dëshime, nuk ka pas për gjithë 1000 argumente. Ashtë, shumë zor është me gjithë argumente se ka zot në i fjallë. Do më thonë, jeta e këtyne ka kalu në këtë gjona në i fjallë. E këj që është koka e këtyne, ka thonë kur ka vdekë. Në ka hikë jeta me gjona koti, thamë e thamë. E ka thonë, duhet me thonë ashtu si që ka thonë Allahu, si që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E fillahi shekun fatir se ma vati wa lërgë. Pse a ka dëshime në Zotë? Shifti Kuranin në vlajtë, a ka një ajet kuranor ku pejgamberi të Zotët i kanë ftu njerëzit më thonë, ajde të tregoj argumentet se ka Zotë. Ska dëshime në Zotën, po puna është se këj Zotë duhet adhuru. Pavarësisht se kohët e fundit njerëzit kanujt me to ateizmi e tjerë, duhet me thonë argumente shumë. Por se në origjinë është se njerëzit e kanë të letë me besu në Zotën Gjellegjellalu, por se problemi është kush i këthen pastaj në adhurimin e Zotit Gjellegjellalu dhe njësimin e Zotit Gjellegjellalu dhe që njerëzit përsos, që njerëzit përçën qëllim me përcilin Zotit Gjellegjellalu i ka krijuar. Do më thënë, filozofia islame, paradoks, filozofia dhe islame nuk ka, kështu që feja Zotit Gjellegjellalu hu, njaftohet me atë që Zoti ka zbrit, me atë që Muhammedi sallallahu alajhi wasallam ka sqaruar, e padyshim gjithë dietarët e ehli sunetit tonë se bomba atomike është vënë islamit atëherë kur pikërisht falin kjo shkencë Zotin e rrugë. Sigur muslimot i marun hallet e veta dhe thanë hajde të marrim librat e grekëve e t'i përkthemi i përkthyn gjuhën arabe, u fut filozofia, u fut kjo që quhet ilmul kelam apo si thon, e kanë përkthyr vëllezërit ton apologjetika. E ku e dijon e tjerë e tjerë. Ka Imam Ebu Hanifja, rahim e Allah, ka qenë në ashtu dhe këtë në njerëzve, dhe urdhon të që të ndëshkoheshin. Imam Shafiu ka paston që këto njerëz dhe të lidhen bigomer, e të shëtitën në për popuj, në për fshatra, në për qytete, në për krahina, e të duhet këta e në ta cilët kanë gjithë rrugë tjetër përveç rrugës profetit, sëmë Allahu a njësëmë. Ska problem, Sare qatë duhet të falim në namazin e gjumas, pasi që falim 4 sinet para, di fars, pas kësaj ka edhe disa të tjera, dhe qatë duhet të falim dhe si që qojmë ata. Kur ne themi, profeti e Zotit sasën ka seru qdo gjithë fogër dhe të madhe, i thot një qifut njënit për sahabëve, qifut hebre, jehudi, i thot njënit për sahabëve dhe thot, thot për të qëtit, thot me ju, pasuese të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Gjdo gjë ju a pasjaru Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A i nuk sa sallallahu alaihi wasallam, për gjdo gjë thot ju a pasjaru Muhammedi. Po, thot një sahabio, gjdo gjë në a pasjaru. Madje,
Na ka lajmëru dhe na ka njoftu për zëjt që shkëtërojnë qiell. Na ka sehur çdo gjë, madje edhe si shkojmë në banjë dhe dalim në banjë. Pra mesazh feja e Zotit ka sehur çdo detaj tjetër që sqaroi namazin e xhumas, sunetet e xhumas, mos e normale. E kam pyet Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për sunetet e xhumas dhe ka thonë 4 ose 2 masaj. 4 ose 2 masaj. E me falë ahir i dhyre, dreke, ku dy gjohën e tjere tjere, lartë të poshtë e lodhe njëzit e tjere tjere, gjitha këto. Gjinoh më ullodhë muslimon për gjohën që nuk ka argument. Pa gjumë osa duhet me falë. Falë osa dush. 2, 4, 6, 8, 10, 16. Wallah e majmen shekhit në të iminim. Rahimahullah, Zotë e më shirofë në gjenetet më të mija, më të në djetarë tjetë islam në bashkohë. Para gjumos, vetëm fale, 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 fale. Ndoshtë e gjithë ore, vetëm fale, ipse dom, dy e katë, ipse dom, dy e katë, ipse dom, vetëm fale. Nuk ka kufizim. Nuk ka kufizim. Fale sa të dush. Në qastin që ti e kufizo, dhe thur që ka kaq e argument për këtë loj kufizimi, nuk ka u po problem. Në qastin që ti e kufizon, këtë loj namazi vullnetar, para gjumos, mas e zanit parë bo problem, se nuk ka kufizim. Pra parë gjumos falë sa dush. Sa më shumë, aq më mirë. Po mos e kufizon me numër caktuar dhe mos e kufizon kohë caktuar. Mas gjumas e ka dhënë përgjigjen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur thotë 2 ose 4. E në falë dreka mas gjumon e tjere tjere, normalisht nuk është medhebi hanefi, është medhebi shafi, po e kanë morë për medhebi shafi, këto njërë që thonë se zbatën me dhebin hanefi, e kështu që nuk falen vetëm se 2 ose 4 e 4, kur shdo së medhe në pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, Zotë ka po obligim për njërëzit 5 namazin di. Qastin që ti falë gjumon dhe mas gjumon, s'falë dhe ahim, atër namaz në drekës, fashdin e drekës ke posa 6. Ska thonë një për ulemave të islamit, bez mas brezit, nga koha pejgamberi ose në diri, sot se ka 6 namazet dita, 5 ka thonë zio. Dhe Allah dhe në smiri. Mjetra është sinet, por sa duhet të jetë gjatësia dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çfarë gjatësie ka pasur në mjekrën e tij sallallahu alaihi wasallam. Allahu mustafa. Mashallah, gjithmonë e përgjithëse ka vënë vetë pyetjen. Pastaj kalon në gjithë tjetër. Përpara se të ndonë përgjigjen për gjysmën e dytë, duhet të na sqarojë edhe një herë dhe na rregullojë gjysmën e parë. Dhe përpara se të ndonë përgjigjen për gjysmën e parë, duhet të na sqarojë diçka. O vlezër, gjona që Zoti ka urdhënu në përmjet Kuranit ose haditheve të Muhammedit sa sëmë janë shumë. Nuk do të thot, nëse një ju lenë në një për këtë në gjonave që Zoti ka urdhënu ose pejgamberi sa sëmë dhe në për feje, nuk do të thot, për këtë do t'jeni qartë. Dhe ne nuk duhet i paraqykojmë njerëzit, pse ata nuk bëjnë këtë ose atë punë, ose vepër për veprave të islamit. Është një listë gjatë vëllai që duhet me zbatu muslimanit. Qofse le në një prej kësaj listë gjatë, nuk do të thotë se ke dalë për Islamin. Po kështu do është një listë tjetër e gjatë që duhet me urujt. E nëse njëri u bje në një prej këtyne, nuk do të thotë se ka dalë për Islamin. Vetëm mos tjetë shirk, mos tjetë politeizm, mos tjetë që me i bë shok Zotit që në gjelani. Kurse për tjerat, prap njëri u mbetet musliman më katarë. Ai mund të ketë mjekër dhe mund të ketë gjinofë ndër me ti dhe Zotë Gjellë Gjellalu. Ai mund mos ketë mjekër dhe mund të ketë adhurime, punë njërë ndër me ti dhe Zotë Gjellë Gjellalu. Ne nuk duhet të paraqitet njerëzit. Ndërsa, të do t'ja përgjigjen për pjesën e parë pyetjes, gjykimi i Islamit për mjekën është se është obligim detyrim, sepse Muhamedi s.a.s. ka urdhëruar dhe rregulla thotë, nëse vjen urdhër do të thotë detyrim. Derisa të vijë një argument që e përjashton. E nuk ka një argument i cili përjashton obligueshmërinë e lëshimit mjekës. Khilafi ose kundërshtimi ndërmjet dietarëve ka qenë në mes edhe mos në çështjen se sa është obligim dhe sa del njeriu prej vajibit, si më thon, prej detyrimit. Dikush ka thonë ka 4 kisht, dikush ka thonë se duhet më elon etj etj. Inshallah ta'ala në mirë më i drejtë për çështjen e së mirë, duhet të ashtu siç ka thënë Zoti xhënë xhëdar mu. A nëse dikush e shkel këtë, nuk do të thosë ka dalë prej feja, është pa musliman, pasi musliman më katar në këtë dimë që në fshar,
Zotin e falë gjithve. Në njëjë me drejtë është ajo do të lanë, do të lëshurë, dhe nuk ka përvizim. Ka pas për ulemave tonë, për ulemave Zotin që orë, që to është se derin 4 gishtës një e përson 4 gishtë që në kam banuar obligimin dhe detyrimin, duke më bështet në atë që është afetuar prej disa prej sahabës si Ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu, mi po ne themi, ajo që është transmetuar nga Muhamedi s.a.s. është mjaftueshme, dhe se veprimi i sahabiut nuk mund tjetë kur u fizin i asaj përgjithshme që është transmetuar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Selamu alaikum, a është ndaluar dëgjimi i muzikës në Islam? Gjitha të pyetje të zoshën i pasi ndonë musët. Hajër i shama. Nëse të përgjigjen për këtë dhe zosurën Luqman, ajeti 6, dhe shka kanë thonë sahabët shokët dhe jamerit së vëllasërëm për komentin e këti ajeti kuranor. Nëse të përgjigjen për këtë dhe zoshën librin Sahihul Bukhari, librin e Sahihul Bukhariut, e ka thonë përgjigjen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E përgjigja për këtë është e qartë. Ka thonë ulemat e Islamit se është ndaluar. Nëse dikush e bën, ka dalë prej feje, s'ka dalë prej feje, Zoti e falë atë dhe neve. Amo ligji është që është ndaluar, ne nuk mund ta bëjmë halal. Thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, hadithin që i transmeton Imam Buhariu, Muallak, përsa është hadithi saktë, në nuk të këtë në bisidot të gjezmë dhe ka transmitin tjetër në tiri në mi që ka arseneti i plotësuar, dhe dhe një koshë i meti im do të bëjnë halal. Muzikër, alkoholin dhe i moralitetit. Thënja pejgamberi do të bëjnë halal dhe më thonë se për të është haram e hadithi tjera. E në dhejbi më i ronë qështin e muzikës e në dhejbi Hanefi. Ka thonë në matë Hanefi. Nëse dikush e ngjan muzikën dhe kënaqet, del prej feje. E nëse e ngjan muzikën po nuk kënaqet, ka bën haram. Po kjo nuk është mendimi i drejtë. Mendimi i drejtë që është vetëm haram, si u kënaq, si s'u kënaq. A janë se vapet e njëta kur lexon Kur'anin me gjuhën shqipe, e a janë të njëta me atë sikur se me e lexuar me gjuhën arabe? Dhe një pyetje lejuese. A është lejuar që ditën e Bajramit të vizitosh Varreza dhe të këndosh Kur'an privat? Për sa i përket pyetjes së parë, nuk ka dyshim as khilaf, pa kundërshtim në mes ulemave të Islamit, se qëllimi i hadithit që thotë 11 është për arabisht, jo për gjuhët e tjera. Pyetja është, çfarë bëjmë që s'di me lexuar arabisht? Themi Zoti është i mëshirshëm dhe fal. Porse ti duhet ngulmosh ta mësosh në arabisht. Thot në njënë, unë jam i vjetër se mësoj të të vallahi nuk ka kështu. Transmetohet se Tausit në Kejsan e Rahimahullah e ka fillu kërkimin e dijes 90 vjeç burr dhe ka qenë prej ulemave të tefsirit. I ka dhënë Zoti jetë dhe bereqet. Wallahi unë di njerëz që e ka fillu me mësu arabishtën dhe Kur'anin në moshën 65 vjeçare, kam jetu vetë dhe i kam taku vetë dhe kam med vetë me ta njerëz. Wallahi kam dru jetë dhe ka pas moshën 70 vjeçare fliste arabisht dhe ka qenë grum. Ka nevoj për vullnet. Dendelizmi nuk bën dobi, për tacia nuk sjell hajër asnjëherë. Nëse ti vdes dhe vdes duke mësuar elif ben, vallahi inshallah ke Zoti shkruas në zanzbije. Men sala ka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahalallahu lahu biha tariqan ila al-jannah. Kush nis një rrugë më kërku dijen, Zoti ja lehtëson rrugën e xhenetit. Kemi pas një për profesorëve tonë, Zoti rujt, rritë gjithmonë me blok në gjepë. E thoshtë, nëse më kujtohet diçka, nëse shoh diçka që përfitoj e shkruaj. I thoshtë, në po pse, profesor? Thoshtë, du që të ngjerë tekë, ato unë jam të kërkues dijen, se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, anë që kërkon dijen, ja lehtëson Allahu rrugën për xhenet. Kështu që mos tuaj është vonë, mos mbam më pyetje të tilla, s'ka vend tek musliman për pyetje të tilla. Mundohesh me lexuar arabisht. Po, nuk është vonë asnjëherë. Mundoh se vallahi Zoti, edhe nëse nuk e arrin ti, ka përdatën shpërbimin si mas mjetit. Ka përdatën shpërbimin si mas mjetit, se pejgamberi na ka lëmur për një gjë të tillë. Kështu që mundohet ta lexosh arabisht, po nëse thoha nuk pretet ti etj, do më di çka ka thënë Zoti, çfarë obligon Zoti, çfarë ndalon Zoti prej saj, mund ta lexosh shqip. Por sa i shpërblimi për cilin nga arë hadithi nuk është vetëm se në arabisht. Sa përse për e këtë pjesë pjesës dytë pyetjes,
vizita e varrezave është për atyre gjonave që e zbusin zemrën një njëjot. E kujtën një njëjot me ahiretit. E kujtën një njëjot se sa pavle është jetë e kësaj bote. Ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, in një kundu në hejtu ku manë zjarë të kuburit e rafë zëruha fe ina atu dhe kjo ku mën ahiret. Unë ju kam pas ndaluar juve që të vizitoni varrezat, po vizitoni në varrezat, se vizita e varrezave ju kujtën një ahiretit. Dhe në trasutin tjetër thot dhe për gjonave që e zbusin zemën, është vizita e varrezave. Është gjë e lejuar, është gjë e përqyshme, dhe shëriati nuk i ka vend kufizim, e ka lënë të hapur të lirë. Mund tjetë njërë në 2 ditë, mund tjetë njërë në 3 ditë, mund tjetë njërë një javë, mund tjetë njërë në mujë, mund tjetë e kështu me radhë. Në qastin që dikush e kufizon, dhe nuk i viziton varrezat, vetëm se në filan ditë, ka kufizuar atë që shëriati e kalon të lirë, ka kalon bidat, zotin e rrë. Vareza duhet me vizitur gjithmonë. E barome është ditë gëzimi, ditë po njerëzit e shala gëzën me mshirën e zotin dhe me faljen e ti, se kanë marru dhe adhurime shumë në dhatë, ose adhurimi agjërimit në rastin e bajramit fitrit, ose bajramin e kurbanit, adhurimin e haqit, ose adhurimin e ditë ditë që të dërhigjes për atë që nuk shkën haqit. E si pasoj janë ditë këzimi, ditë knajsie, ditë ngrënje dhe pyrje, e do ndru raportet, do më thënë. E kufizimi asaj që shëriate e kalon të lirë në një kotë saktume, dhe bërja asaj tradit, kalon nga dishka e lejuar një bitat, Zotin e Rumë. Kurse pse për këtë leximit Kuranit në varreza, këpëthejet në të mes edhe që ulemat e islamit kanë thënë, nëse dikush lexon Kur'an, a i shkon se vapi të vdekur vë apo jo, dy mendime, dy mendimet njohura për ulemave të ehli sunetit, dhe për atyre që e kanë mbrojt se i shkon se vapi të vdek me të shekhur Islam ibn Taymija dhe ibn al-Qayyim al-Jauziyja dhe ulemat tjerë, dhe për atyre që thonë nuk i shkon se vapi të vdek me, janë ulemat shumë dhe për atyre përmenim Imam Shafi'i rahimahullah. Dhe të dyja grupet janë argumentu me argumente. Nëse jepe aty në njerëzi që qetësohet me mendimin se nuk i shkon sevapi, nuk ban me aknuasim shpija s'ke varezat. Nëse jepe aty në që qetësohet zema me mendimin se i shkon sevapi të vdekurve, atëherë i knohet në shpi, po janë varezat. Sepse Kurani nuk ardhë që të lezohet njerëzve në varezat. Nuk janë varezat vend ku knohet Kurani, o vla. Varezat është vend ku kujtohet ahireti, vend ku zbutet zema, vend ku duhet bësh dua për të vdekurin. E jëtë me është me lecim Kur'an dhe Allahu e di më së njëri. Për mendimin tim, mendimi më i drejtë është që, si që ka thonë Allahu në Kur'an, ua në lejse dhe insani, illa ma se anë. Nuk i takon një jëtë vetëm saja që ka bo. Nëse vdes dhe i ademit i shkëputen, veprat e njërën për ashtin tre rasteve. Nëse len sadaka, lëmosh rjedhse. Nëse len dhja dhe njërës të profitojnë për kësa dhja, ose fëmija i njërë lutet për prindrit e ti, nuk ka thonë lexo Kur'an për prindrit e ti. Po me gjitha të nëse dikush qetësohet me mendimin tjetër dietarve, atëherë jo në varreza, ose dikur tjetër. Allahu ju shpërblet, Hoxhë i nderuar. Amin.